Do dalësh para të madhit Zot. Qofse i madhi Zot fuqiplot thot: "Robi im, ke pas kusure, por ke kërku falje dhe të kam fal. Ja ku e ke xhennetin e përjetshëm." Kjo është fitorja e madhe. Që mos të fryesh ti kot sikur që je, kurgjë s'jemi. Me i thonë një materialisti që me kokë është fut në dynja, do vdesësh, tronditet. Po pse mos ta kujtoj, po pjesë pra është ajo që do ikësh. Me i thonë ateistit do vdesësh, më mirë vritet direkte se sa me ja thonë. Sepse s'e kanë shiju ndonjëherë Ramazanin, namazin, dashurinë për të madhin Zot, veprat e mira, të cilat të ngrohin shpirtin dhe zemrën dhe thu ti me krenari të madhe, insha Allah, i madhi Zot, kur t'jap shpirt, unë ta jap atë duke qenë ai i kënaq. Çdo krijesë do ta shijojë vdekjen dhe ti je i bindur tashmë që një ditë do kthehesh ke i madhi Zot. Dhe ty kur thuhet do vdesësh, ti bëhesh modest, fal namaz, jep zeqat, ti largohesh nga smira, nga zilia, nga urrejtja. S'bën më përgojim, thashethem dhe shpifje, të begaton i madhi Zot ty dhe të lartëson. Apo jep shpirt, je i nderum ke i madhi Zot, ke njerëzit. Dhe ne.